Sen costă te një studentit për një muaj ose për një vit? Duke përfshirë transportin, akomodimin e ti, për të ngrënë, për të pirë, për të pasur një jetesë normale në Tiranë. Dhe a plotësohet kjo në rast se familja nuk e ndihmon ose në rast se studenti nuk punon? Në rast se nuk punon, është pak e vështirë me të drejtën, sado që mund të jetë në zonën si ekselencës dhe mund të marrë atë bursën tepër modeste 100.000 lekë në muaj të vjetra. Prapë është pak e pamundur për të mbuluar gjitha kostet, pasi po flas për vitin që kaloi, për vitin akademik që shkoi, kostot mesatare mujor mund të shkoshin diku te 400 euro, duke mbuluar transportin, shtëpinë me qira, nëse ndan me një apo dy të tjerë. 400 euro në muaj. Po. Ndërkohë që këtë vit presim një rezultat akoma dhe më të lartë të kostove, duke qenë se të qirat janë rritur, sado që të kesh mundësinë për ta ndarë me dikë tjetër shtëpinë apo dhomën e studimit. Është pak e vështirë rritja e kosteve. Sa deri gjet 70 euro ishte plus, pretendohet jetë plus? Po sigurisht, pas sipas studimit. Por nëse do ta marrim bazuar në një familje që ka një student, dhe një student shpenzon sa paga mesatare e një prindi, një prind do të pagojë jetën e një studenti. Nëse një familje ka dy studentë, atëherë pagat e dy prindërve do shkojnë për dy studentë dhe familja do të hyjë në një krizë ekonomike. Pra problematika që të thua, po, ka efekt zinxhir dhe do rendojë në mënyrë të drejtë për drejtë dhe xhepat e familjeve shqiptare. Në kohë kur studentët, do me thëmë, bjetojnë apo e zhvillojnë aktivitetin e ty bazuar në të ardhurat e familjeve të tyre dhe shumë pak të punat cilin ata mundet të gjenerojnë diçka të ardhurat në kryeqytet, atëherë pesha do t'i bjerë familjes.